ovës. Me bukun, me zërët këtë hapfjera që në du patas hanes. Më është kur qënë, jesh qishtë e tari këtë hargjem dhe, pa e cish kështë të lesbit ku da sakë që. Sërën kësa i arë kësponet. Të ki lusik, esin shatë harazat marta. Lusus hele. Ta ku i gjanë. Zokan qësa, nërëm shtori, mes këni ka banë që gjokëm i që akosëm. Zenet! Miro për esë e sa këgam. Lëse aj pipar kërëzok të atik. Tu lëse aj qala gëq. Të atik qanin që se ke këpënzi, këna kezi marë naski kërëzë. Karova kësa marë dagak kërëzëm. Okay.